Për mua, deviza ime është në politikë të mos demonizoj kundërshtarët apo rivalët, po të përpiqem të humanizojmë politikën dhe të dhoma të shërbim të njerëzve, të cilët për mua, po besoj edhe për besim, nuk janë dhe mund të jenë statistika, të cilat nuk flasin, të cilat nuk kundërshtojnë, të cilat nuk dëgjohen, por të cilat thjesht llogaritën. Dhe unë besoj se në këtë drejtim janë bërë reforma të rëndësishme, por është e rëndësishme në të ardhmen që reformat të jenë edhe më gjithëpërfshirëse, në mënyrë që ato të kenë efekte edhe më të qëndrueshme dhe askush të mos lëndohet padrejtisht. Është e vërtetë se reformat janë ndihmshme, edhe ato sjellin edhe dhimbje për shtresa saktuara, për qytetarë të saktuar, por asnjëherë nuk duhet kemi dëndime dhe dhimbje të padrejta. Atëherë kur ato ndodhin janë të domosdoshme, me qëllim vërtet të përshpëtuar njëherë mirë nga vështirësitë dhe nga problemet në të ardhmen. Dhe këtë drejtim unë besoj se kemi shumë për të përmirësuar, për të qenë më të dëgjueshëm me gjithë qytetarët, për të qenë shumë transparent me ta dhe absolutisht që në të ardhmen rritja e lehtësisë do të varet shumë edhe nga rritja e cilësisë përfaqësimit të saj në të gjitha nivelet. Ndaj le ta shfrytëzojmë gjithë fushat deri në 6 nëntor, deri në konventin zgjedhore, për të hapur më tej besim, për të reflektuar në drejtimin e lehtësisë në të gjitha nivelet rruret më të mira gjatë viteve të fundit dhe për të fuqizuar më tej frymën e solidaritetit dhe të bashkëpunimit edhe vetë brenda lehtësisë, po sidomos midis lehtësisë dhe faktorëve të tjerë politik, lehtësisë dhe shoqërisë civile, në mënyrë që vërtet kjo forcë politike gjithmonë të japi mesazhe gjithëpërfshirëse, mesazhe pozitive, sepse qytetarët janë mjaft të lodhur nga retorikat e panevojshme dhe të tepërta konfliktuale. Natyrisht që nuk është një gjë e re, për të thënë se prioriteti im do të jetë rritja e përfaqësimit të rinisë në të gjithë forumet e lëvizjes së sërisë për integrim. Ne jemi krenar për një lëvizje rinore për integrim që është model për organizimin, për kauzat e të rinjve që ajo mbështet dhe që i çon përpara, për përfaqësimin, për performancën e drejtuesve të saj. Dhe unë besoj se edhe Fieri është një qark vetëm shumë i madh, por është edhe një qark ku kemi një rini të jashtëzakonshme, e cila është mjaft aktive, por e cila ka nevojë për një përfaqësim akoma më të denjë në vizën socialiste për integrim. Njëkohësisht dua të theksoj rëndësinë e çuarjes para të reformës së drejtësisë, lëvizja e sërisë për integrim ka qenë tepër e qartë, tepër parimore, tepër transparente dhe tepër konstruktive që në fillim të kësaj reforme, duke orientuar gjithmonë nga standardet europiane, të cilat në parë përcaktohen nga Komisioni i Venecias dhe nga domosdoshmëria që riorganizimi themelor i drejtësisë të kryhet në një klim sa më konstruktive dhe sa më pak konfliktuale. Ka mjaft çështje ku debati mund të jetë i fortë dhe duhet të jetë i tillë, por drejtësia është një fushë ku gjithë duhet të jenë të përmbajtur dhe të kujdesshëm në mënyrë që me frymën konfliktuale të mos deformojnë as themelet e sistemit të ri të drejtësisë, pas një hetim me konsensus të përshëndetës që u vendos në 2022 korrik, dhe as funksionimin e institucioneve të reja. Ky ka qenë, ky është dhe ky do të jetë gjithmonë angazhimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim,
Ashtu sikur se besojmë se edhe zbatimi plot i dekriminalizimit, jo thjesht si legjislacion dhe si një set kriteresh dhe standardesh, por si frym, është i domosdoshmëri për të rritur besueshmërinë tek politika shqiptare, tek institucionet publike, tek të zgjedhurit, dhe do të siguroj se për mua si kryetar i Lidhjes së Listës për Integrim, integriteti i të zgjedhurve të LSI-s, i propozuarve të LSI-s për postet publike, në veçanti për Parlamentin e Ashëm, po për çdo institucion tjetër, do të jetë i shkallës më të lartë, sepse është treguesi i respektit që ne kemi për qytetarët dhe për cilësinë dhe për integritetin me të cilin ata meritojnë të përfaqësohen, por integriteti i këtyre institucioneve absolutisht ka të bëjë edhe me besueshmërinë e tyre, ka të bëjë padyshim edhe me standardet europiane që dëshirojnë të realizojnë, sepse të gjitha këto janë çështje që lidhen me njëra tjetrën. Reforma në drejtësi lidhet me luftën kundër krimit dhe kundër korrupsionit. Lufta kundër krimit dhe korrupsionit lidhet me një mjedis ekonomik më favorshëm për investimet vendase apo tuaja, dhe kjo klim biznesi dhe investimesh lidhet shumë me rritjen ekonomike dhe me vendet e punës që duhet të hapen në mënyrë që të adresohet më mirë papunësia dhe problemet të tjera sociale.